Arben Froku nuk është pas hekurave, por është larguar në drejtim të paditur, apo më saktë themi në drejtimin e duhur. E themi këtë dhe e denoncojmë këtë fakt, sepse Arben Froku nuk do të ishte sot i lirë dhe pse i dënuar nga gjykata e apelit, po të mos kishte dhequr fushatën e Partisë Socialiste në PUK prej 2 muajsh, po të mos kishte mbështetjen dhe aksesin e kryeministrit të vendit, i cili kaloi më shumë se një orë me të tek turizmi i PUK-s në mes të qytetit vetëm një javë para zgjedhjeve. Dhe në dëm Shqipërisë dhe shqiptarëve, ky ishte standardi i Edi Ramës për zgjedhjet. Blerja masive e votës, përdorimi dhe presioni i administratës, kandidimi i personave të inkriminuar dhe përfshirja elementeve të inkriminuar në mbështetje të tyre persona dhe në presion të qytetarëve shqiptarë.